Heqjen e taksës për bizneset me xhiro vjetore deri në 50 milion lekë të vjetra, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka quajtur si një vjedhje të propozimit që ai vetë ka bërë. Sipas Bashës, kryeministri është një kopjac. Ashtu siç thënia popullore thotë, nuk mbahet shtëpia me miell hua, as qeveria nuk mbahet duke kopjuar opozitën e vendit tënd. Sillet nga sillet, me kërbaç, me libër gjobash, me fjalorin e tij prej Laci, kryeministri prapse prap kthehet si zgjidhje tek zgjidhjet e opozitës, tek zgjidhjet e Partisë Demokratike, tek zgjidhjet e Lulzim Bashës. Po pse tani? Sepse ka frikë, sepse e ka parë që njerëzit janë ngritur në protestë e në revoltë. Edi Rama do të vazhdojë të prodhojë krizë, depresion dhe dramë në çdo familje shqiptare. Bashka tha se nisma e Ramës për biznesin e vogël është një gënjeshtër dhe bëri apel për mbështetje të Partisë Demokratike.